Sot ishe e kene siguruar 31 nga 28 firmat e domosdoshme për nismën tuaj. Firmat të cilat tashmë ju mi keni vënë dispozicion dhe unë këtu për transparenci kam edhe para kameras. A ishte e vështirë për t'i bindur kolegët këta 31 që shkojnë edhe për te grupacioneve tuaja? Shiko, unë gjykoj që dhe shumë e vështirë nuk ka qenë, por ka njerëz që përhirët para gjykime, grupimeve, intereseve të disa rrymave që ka sot. Opozita ta flasim realisht, se këto janë gjëra që dihet. Ka pas njerëz që kanë hezituar, jo ne e mendojmë ndryshe, jo po kjo nuk ka shumë shpresë. Është vërtet që kjo është një iniciativë që s'është bërë ndonjëherë, që të shkohet në referendum. Është vërtet që kjo ka disa, është një lloj rrugë me pengesa, se duhet kalojnë parlamente, gjykata kushtetuese, komisioni qendror zgjedhor, por e vërteta më e madhe është kjo, që në qoftë se ne nuk ndryshojmë sistemin zgjedhor, kemi shumë pak shanse për para një kundërshtari si Partia Socialiste dhe Edi Rama.